Mirë se keni ardhur. Si fillim do të ketë një deklaratë të Presidentit të Republikës, më pas do të jetë i afër për pyetjen tuaj të gjitha. Fjala për ju, zotë president. Mirë se erdhët në kështjelën e mbrojtjes kushtetutës dhe demokracisë. Deklaratë mbi provat e reja që faktojnë veprimtarin kriminale të të kallëzuarit Ardian Dvorani, sot duhet të informoj juve dhe gjithë institucionet vendase dhe ndërkombëtare mbi faktet të reja të dala në dritë mbi veprimtarin kriminale të të kallëzuarit Ardian Dvorani gjatë kryesimit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për vitin 2019. Prej sot po përgatitet dhe do depozitohet një shtesë në kallëzimin penal që kam depozituar në muaj nëndor 2019 për këtë shtetas. Jo vetëm për të thelluar hetimin penal ndaj tij për veprat penale që ka konsumuar dhe pasojat e të cilave po i vuan ende sistemi i drejtësisë për shkak të mosplotësimit të kuorumit të gjykatës kushtetuese, por edhe sepse të kallëzuarit Ardian Dvorani duhet të ndalohet me njëherë ushtrimi i veprimtarisë kriminale përmes shpërdorimit të funksionit publik me qëllimin e pastër të nxitur nga presioni politik për kapjen e gjykatës kushtetuese. Të kallëzuarit Ardian Dvorani duhet të ndalohet me njëherë veprimtaria organizuar kriminale për vonimin e procesit plotësimit të kësaj gjykate me qëllim që vendin e fundit vakant në të tjaruaj vetes. Sot jam këtu para jush për të treguar sa larg shkon koordinimi mafios për kapjen e drejtësisë, kur kryetari i kuvendit me shkresën me numër protokolli 3973 datë 8 nëndor 2019 i drejtohet kryetarit të KED-s duke i kërkuar informacion mbi ecurinë e procesit të emërimit zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Dhe kur i kallëzuari Ardian Dvorani, që lihet ende i lirë të ushtroj funksion publik, brenda ditës dhe brenda pak orëve i përgjigjet kërkesës sekretarit të kuvendit me shkresën me numër protokolli 716 fraksion 1 datë 8 nëndor 2019, duke keq informuar dhe fshehur informacionin mbi vullnetin e shprehur dhe të administruar shkresërisë të Presidentit të Republikës për ushtrimin e kompetencave të tij në emërimin e antarit të gjykatës kushtetuese si pas vakancës së shpalur që i takonte presidentit. Dhe kur në cilësin e ti personale, pra zotit Dvorani, pa zhvilluar asnjë mbledhje të këshillit të emërimeve në drejtësi, pa patur kompetencën ligjore të përgjigjet për çështje të tilla, dhe aq më pak të kryej interpretimeve të ligjeve dhe të kushtetutës, konstaton si tjetë vetë organi i emërtesës, pra si tjetë vetë Presidenti Republikës, zgjedhjen e një antari të gjykatës kushtetuese. Në përmjet këti komunikimi shkresor, i kallëzuari Ardian Dvorani, pas që kompetencë të shprehur në kushtetut apo ligjë, dhe duke mashtruar opinionin vendas dhe të ndërkombëtar, ka shtërmëruar fakte dhe ka abuzuar me detyrën me qëllim të qartë që në bashkëpunim me kuvendin, t'i rëmbenin Presidentit të Republikës kompetencën për emërimin e antarit të gjykatës kushtetuese që sipas kushtetutës i takonte presidentit. I kallëzuari Ardian Dvorani, që ushtron ende funksionin e kryetarit të KED-s, duhet i përgjigjet tashmë spakut se përse nuk thirri Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, të shqyrtonte dhe të shprehej për shkresën e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. A është në kompetencën e tij që të përcaktoj vullnetin e të gjithë Këshillit, duke e përfaqësuar në marrëdhënie me të tretët pa marë autorizimin e antarve të këti këshili. Me kë bashkëpunoj, apo kush e urdhëroj që të përgatiste, nënshkruante dhe përcilte në një kohë rekord brënda pakorësh një përgjigje në shkelje të rënd, jo vetëm të kushtetutës dhe të ligjit, po dhe të çdo të drejte dhe detyrimi në përgjegjësinë e tij vetjake dhe të diktatit politik. Ndërkohë që këshili vetëm një ditë më parë, pra në datën 7 nëndor, në mbledhin e tij, u dakordua se nuk mund të komentonte qëndrimin dhe kompetencat e Presidentit të Republikës, pasi do të përmende te kalim të kompetencave të vetë këshillit. Atëherë, si mundi Ardian Dvorani të thyente këtë rregull të këshillit për t'ju përgjigjur kërkesës së
kuvendit. Mbi procesin e betimit të gjyqtarëve kushtetues. Në datën 30 dhjetor 2019, kryetari kuvendit të Shqipërisë i ka përcjell Komisionit Venecias kërkesën me numër 2351 për dhënien e një opinioni mbi procesin e emërimit të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Tre nga pyetjet e kuvendit të Shqipërisë për Komisionin e Venecias janë: a mundet presidenti të mos organizojë ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues kur ai ajo në kuptim të ligjit konsiderohen të emëruar? Në këtë rast, a konsiderohet e cënuar e drejta e një gjyqtari kushtetues të ushtrojë detyrën? 2. Në rast se presidenti i Republikës nuk organizon ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues, nisur nga solemniteti i betimit si akt, çfarë mekanizmi mund përdoret për ta zhbllokuar një situatë të tillë? 3. A është betimi me shkrim një formë për të plotësuar kushtin e betimit për të filluar ushtrimin e detyrës në situatën kur gjyqtari është emëruar në detyrë për efekt të ligjit? Cilat mund të ishin zgjidhjet sipas standardeve më të mira ndërkombëtare për të shmangur rastet kur organi i ngarkuar me kryerjen e betimit refuzon të thrasë për betim zyrtar? Kuvendi i Shqipërisë në këtë letër i shpreh Komisionit Venecias se mbetet në pritje të opinionit të kërkuar prej tij. Por çfarë ndodhi? Bazuar në kërkesën e Kuvendit të Shqipërisë, por më pas edhe të Presidentit të Republikës, Komisioni Venecias i konfirmoi Kuvendit se në datat 13-14 shkurt një delegacion i këtij komisioni do të vizitonte Tiranën në mision faktmbledhës dhe do të takonte përfaqësues të Kuvendit dhe të institucioneve të tjera për të diskutuar mbi këtë çështje. Kuvendi i Shqipërisë, në mënyrën më të papërgjeshme, më të pabesë dhe më të pamoralshme, ndërkohë që anëtarët e Komisionit të Venecias kishin mbërritur në Tiranë vetëm disa orë përpara se të zhvillonte takimin me ta, në datën 12 shkurt, bazitë vonë, voton në seancë plenare në errësirë të plotë projekt ligjin për disa shtesa ndryshime në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Pikrisht, me ligjin nr. 14 datë 12 shkurt 2020 ndryshon atënen të ligjit që rregullonte procesin e betimit të gjyqtarit kushtetues, duke i dhënë vetë përgjigje pyetjeve që priste të merrte nga Komisioni i Venecias që e kishte ftuar që përpara 2 muajsh. Përmbajtja e këtij ligji, të votuar me kaq urgjencë nga Kuvendi, dhunon në mënyrën më flagrante nenin 129 të kushtetutës dhe njëkohësisht të gjitha parimet themelore kushtetuese të shtetit të së drejtës dhe ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Votimi këtij ligji është një tjetër atentat i rëndë i majorancës ndaj kushtetutës me qëllimin e vetëm kontrollin mafioz të procesit të emërimeve të gjyqtarëve në gjykatën kushtetuese. Ky ligj synon vendosjen e këtij procesi nën kontroll politik të rilindjes dhe të nxi integritetin e çdo antari të ri të gjykatës kushtetuese, duke i dhënë mesazhin se çdo emrim në këtë gjykatë do të kalojë vetëm përmes testit të besnikërisë politike. Kjo nuk do të pranohet kurrë nga presidenti i Republikës. Ky nxitim në panik i majorancës për të vendosur para faktit të kryer Komisionin e Venecias dhe për t'i kërkuar atij të përjashtonte nga objekti pikrisht këtë ligj për të cilin e kishte ftuar 2 muaj më parë, është një fyerje shumë e rëndë që i bëhet organizmave të Këshillit të Evropës në tërësi, Komisionit të Venecias në veçanti, por edhe ambasadave dhe ambasadorëve që i dolën në krah majorancës për të kërkuar thirrjen e Komisionit të Venecias për këtë çështje aq të thjeshtë sa që është vetë abetarja. Me këtë veprim, majoranca ka ftuar një komision të nderuar si ai Venecias, por nga ana tjetër ka shvlefsuar vizitën e tyre duke delegjitimuar rëndësinë e këtij komisioni. Si president i Republikës, si përfaqësues i Unitetit të Popullit dhe si kreu i shtetit, i kërkoj ndjes Komisionit të Venecias që u keq përdor në këtë mënyrë nga majoranca në funksion të mbulimit të realizimit final të grushtit të shtetit. Por njëkohësisht dhe i siguroj se Republika e Shqipërisë, edhe pse po përjeton gjendjen më të rëndë të kapjes së shtetit, të paktën në kontinentin ku jetojmë, nuk do të pranojë instalimin e grushit të shtetit përmes ndryrimit të institucionit më të rëndësishëm të këtij shteti dhe të vetë drejtësisë, gjykatës kushtetuese, në një polici antikushtetuese të shtetit PPP. Pra, polici, parti, propagandë. Si presidenti i Republikës dhe kryetari i shtetit, konfirmoi se do të marr pjesë vetë
në seancën plenare të Komisionit të Venecias, ku do të njohë të gjithë të pranishmit, por edhe të gjithë Evropën e vlerave demokratike dhe të shtetit të së drejtës, me fakte edhe më të rënda sa këto të përpjekjes për të realizuar një grup shteti në këtë vënd. Atere, që të vazhdojmë pak më konkretisht. Se ne teatër s'kemi apo, në kuptimin s'kemi këto problemet në ndërtesme këto, po Rilindja është teatri dhe estrada numër një e këti shteti dhe këti popli. Shikoni tani se që i thot kryetari i kuvendit në datën 8 nëndor. I thot Ardian Dvoranit. Datën 8 nëndor, numër protokolli 39-73, po e japim edhe juve më pas, midis tjerave, i thot, në këto kushte, i thot, për të garantuar të drejtën e çdo kandidati në votim, për votime që do bëni të hënën për vakancat e kuvendit, Kuvendi i Shqipërisë brenda ditës sot me kërkon të informohet nga Këshilli i Emërimeve Ndërrisi, jo nga kryetari apo nga Ardian Dvoran, po nga Këshilli i Emërimeve Ndërrisi. Mbi ecurinë e drejtanishme të procesit të emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese nga presidenti i Republikës, se nuk e dinë dhe gjoja, sipas kushtetutës sot ai dhe ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Tani përgjigja që jep Dvorani pa mbledh fare asë këtë dazgjë. A ishë vetëm një vot në nënt votat e këshillit të emërimit dhe nuk ka si drejt përveç të përcjellë vetëm shkresat si pas vendimeve që bënd vetë këshilli. Në fund fare, kjo e thot që ditë në sotme, pra për datën 8, sa po kam marrë letrën, në që ose si kam bërë të dy letrat në një zyrë aty, ditë në sotme dhe deri në qasin e dërgimit të këti informacioni, pra në këshillit e mërimi me ndërritësi, nuk ka ardhur ndo një njoftim nga institucioni Presidentë të Republikës për ushtrimin e të drejtës e Presidentë të Republikës për të mëruar një nga kandidatët në listën që ka miratuar këshilli me vendimin e ti datës 21 shtator. Gjithashtu, edhe në faqen zyrtare të Presidentë të Republikës, pra ka par faqen e Presidentit kë, në ditë në sotme nuk rezulton të jetë bërë publike ushtrimit të drejtës nga Presidenti i Republikës për emërimin e antarit të gjykatës kushtetuese në vendin vakant, vakance plot, e tjerë, pra bëhet fjala për vakancën e dytë të presidentit, sepse për të parën presidenti ishte shpëruar më një herë brenda ditës. Prandaj thotë, vlerësoi thotë që zonja Arta Vorpsi, sipas këtij, pa mbledh as këshill, as mbledhje asgjë, konsiderohet e emëruar si gjyqtare e gjykatës kushtetuese. Tani këta nuk dinin gjë asë njëri edhe asë tjetëri. Këtu, në datën 5 nëndorë, e keni u këtës është bërë publike, për e një lodhë nga letrat shumë, për do t'ju përqendroj çdo ditë tani të kjo, se jemi në fazën finale të përpjekje për grusht shteti, për edhe të goditjes vdekje për ushtet grushit shtetit Shqipëri. Këtu, për ta shikoni ju, konfirmohet që është marrë nga KD-ja. Qa është marrë nga KD-ja me nëmë protokolli? Është marrë letra që presidenti i ka dërguar 5 nëndorë vetë zotit Gramoz Ruçi, i cili nuk dinte gjë në datën 8 nëndorë se ç'po bënte presidenti. Kjo është drejtu zotit Gramoz Ruçi, cilësinë e tij si kryetari kuvendit dhe është publike dhe është zyrtare dhe kjo është e protokolluar nga kuvendi i Shqipërisë. Dhe këtë gjë ka ditë dhe përfaqësuesi i kuvendit që merr pjesë në çdo mbledhje të KD-s, siç merr pjesë në çdo mbledhje dhe ombudsmani merr pjesë dhe përfaqësuesi i presidentit të Republikës. Kjo është drejtu avokatit të popullit, zonjës Erinda Balanca, me qënë se me kushtetut dhe me ligj, avokati monitoron çdo mbledhje të KD-s, dhe kjo është drejtu zotit Ardian Dvorani. Dhe çfarë thuhet në këtë letër, 5 nëndorë, dhe kjo është drejtu gjithë ambasadave, që nuk i zëgjumi këtu për ecurinë e reformës në drejtësi. Pra ambasadave, partnere, që paguajnë taksa paguese tyre që Shqipëria të shkëlqej në fushën e shtetit ligjor. Qa i thot me stjera presidenti, përveç u asëqaron, për herë të disat, sepse ka pasu e shkresat të tjera. Presidenti, me këtë vendim para prak, pra me aktin e pezullimit, për të verifikuar nëse kishte pengesa kushtetuse dhe ligjore për të ushtruar kompetencën e ti. Presidenti, me këtë vendim para prak,
synon respektimin e normës kushtetuese, të zbatimit të radhës, në emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe rregullimin e një situate jo të zakonshme të krijuar nga veprimtaria administrative e dërgimit të listave të keq menduar nga kryetari i Këshillit të Emërimeve Ndërsi, pra jo nga KD-ja. E thotë që në datën 5 nëntor, ja thotë zoti Truçi, që e dinte këtë gjë dhe kuvendit, ja thotë zoti Dvorani, ja thotë zonjës Balanca si përfaqësues avokatit të popullit, dhe i kosisht për dini, u aqsonë edhe gjithë ambasadave të vendeve europiane dhe të shtetë bashkuara në Shqipëri. Edhe kjo e konfirmuar që është marrë. Vazhdon presidenti në letrën për zotin Ruçi, për zotin Dvorani dhe për gjithë këta. Ky vendim për pezullimin e vijimit të procesit administrativ të shqyrtimit të listës dhe dokumentacionit të përcjell nga KD-ja deri në realizimin e zgjedhjes nga kuvendi të antarit të dytë, siç thot kushtetuta, ka për qëllim ruajtjen e kushtetueshmërisë, akti i presidentit, ruajtjen e kushtetueshmërisë të emërimit zgjedhjes antarëve të rinj të kësaj gjykate, dhe evidenton qartë, e kemi të nënvizuar këtu me zeza, ja kemi nënvizuar dhe zotit Ruçi, pra kuvendit Shqipërisë, ja kemi nënvizuar dhe zotit Dvorani, ja kemi nënvizuar edhe avokatit të popullit, po për DNI ja kemi nënvizuar dhe gjithë ambasadave. Dhe evidenton qartë vullnetin e presidentit Republikës, pra presidenti ka vullnet të bëjë detyrën e vet. Po hiqini pengesat kushtetuese se presidenti s'mund të shkel kushtetutën edhe ligjin. Se në cilësinë e organit të martesës presidenti do të shprehet për të emëruar antarin e radhës së gjykatës kushtetuese nga lista e kandidaturave të përcjell nga KD-ja. Dhe në fund fare, përveç tjerave, se është e gjatë kjo shumë e shtjelluar, u thot, dhe presidenti kërkon bashkëpunimin e kuvendit Shqipërisë, zyrtarisht, ja ka kërku kuvendit, e dinte Dvorani, e dinte avokati popullit, dinin gjithë ambasadat, të kërkoj bashkëpunimin e kuvendit Shqipërisë, që të vlerësoj mundësinë për të përfshirë për shqyrtim në seancë plenare, brenda një kohe sa më të shpejt, zgjedhjen e antarit të dytë të gjykatës kushtetuese, pra që takon te kuvendit, në mënyrë që presidenti i Republikës të ushtrojë kompetencën e tij, sipas radhës të diktuar nga kushtetuta dhe ligji për gjykatën kushtetuese. Tani kalojmë tek ligji kryek KÇK, se ku këtë sondazh tani po i fshin dhe sondazhin nga interneti se do të Facebookut se do të manipulohen. Se keni ngatruar, kam thënë nuk jam marr shumë me këtë ligjin e KÇK, se kjo nuk më bën shumë përshtypje mua dhe nuk më bën përshtypje as shqiptarëve. Se ja ku është përgjigja. 85% nuk e besojnë, 15% përpiqen ta besojnë, nëse besojnë. Presidenti është shprehur për ligjin e krye KÇK-s. Dhe ky ligj që duan të bëjnë, që në kundërshtim me kushtetutën, të bëjnë të mundur që të çojnë gjithë kamikazët e partisë në gjykatë kushtetuese, që është një përpjekje jo vetëm antikushtetuese dhe që do të dështoj, por që për ta thjeshtuar është një përpjekje për ta nxirr fare fytyrën e gjykatës kushtetuese dhe çdo pikë besimi tek drejtësia, pasi nuk duan që antarët e gjykatës kushtetuese të kalojnë nga ky institucion i presidentit të Republikës, siç thot kushtetuta, dhe të shkojnë me dinjitet dhe të hyjnë nga dera e gjykatës kushtetuese. Po këta me këtë ligj, se ky është ligj për Dvoranin dhe për një tjetër si Dvorani, kupton? Duan që t'i fusin nga xhaku i gjykatës kushtetuese, që ta nxjinë edhe më keq, edhe gjykatën kushtetuese, edhe reformën drejtësi, se sa e kanë nxjerr deri tani. Ju e dini, domun kush hyn nga xhaku, aty i nxjerr del, se nuk ka se si të dali ndryshe. Tani vinte te ky ligj. Këta e thirrën Venecia, nuk e thirra unë apo? Se nuk e thira unë, e dini ju, po asgjëre prapë më vonë. Po këta e thirë Venecian. Dhe këta, një ditë para se Venecia të vinte këtu për këtë ligj që e thirën këta, duke ditu që Venecia nuk është shmëndur të hedhë poshtë Venecian, e bën fakt të kryer, e kaluan gjë, dhe ju lutën Venecia, se thanë ju mos e përfshin opinion ato që ju kemi kërkuar ne para 2 muash pyetjet për këtë gjë, se ne e kaluam dje. Dhe çfarë thon këta? Se ky është tani gjendja e kuvendit tush ka ndisur, ç'të themun shkretë. Ju e dini më mirë se unë.
Ta thonë, në relacion i ligjit kanë kaluar, që për këtë gjë kemi marrë mendimin këti, kemi marrë dhe mendimin KD-s, për këtë ligjtëri. Mirë po, se ju mendoni që më kam në gjë personale me Dvorani, po kur Dvorani është në regullë, unë s'kam asnjë problem. Në kërkesën që kemi bërë në Dvoranit, ti themi cili është mendimi që ka dhënë KD-ja për këtë ligj, për ligjin e KÇK-s, me që ata thonë, kanë marrë mendimin dhe KD-s. Ai më thon drejtën këtu është përgjigj në mënyrë korrekte. Në përgjigje të kësaj kërkese, për informacion, informojmë se nuk ka patur kërkesë nga ana e kuvendit drejtuar Këshillit të Emërimit të Drejtësi për të dhënë mendime mbi nismën ligjvendëse të sipërcaktuar, pra të KÇK-s për betimin e gjyqtarëve. Për edhe lloj lidhur me këtë nismë ligjore nuk ka ndonjë mendim të konsultuar dhe të shqyrtuar nga antarët e Këshillit ose mbledhja e tij apo të përcjell kuvendit nga Këshilli i Emërimit të Drejtësi. Ktu e keni menuar protokolli me gjithçka që të dëshironi. U zgjata e qiku, po tani radhën e keni ju me qënë se ju kemi ftuar. Ambrozia Meta, Syri Televizion. Zoti President, a ja vlen të shëndroni në detyrën e kreut të shtetit përsa kohë që mazhoranca vazhdon të heqë edhe ato kompetenca që ju i keni pasur dhe kanë qenë formale, siç është rasti betimit me shkrim. A është tashmë kështjella juaj në plot kuptimin e fjalës një fasadë demokratike? Dhe pyetja e dytë, në datën 8 dhjetor kishit paralajmëruar një tubim mbar popullor, një tur kombëtar, le të themi, i cili u ndërpre për shkak të tërmetit tragjik të 26 nëntorit. A do të rinisni dialogun me Shqiprin, apo është një nisëm cilë tashmë e keni anulluar? Faleminderit. Së pari është përgjegjësia ime të qëndroj atë betimi që kam bërë me dorën mbi kushtetut dhe me zemrën në kushtetut deri në datën 24 korrik 2022. Se çfarë bën kuvendi i Shqipërisë, e shohin gjithë shqiptarët. Po të bënte gjëra më të mira, nuk do largoheshin nga Shqipëria 8 shqiptar kur nga Serbia largohet një serb. Nuk do të largoheshin nga Shqipëria 11 shqiptar kur nga Malezi largohet një. Nuk do të largoheshin nga Shqipëria 5 shqiptar kur nga Kosova largohen një. Kjo është një nga arsyet pse jemi në këtë situatë, sepse kemi çdo ditë grua shteti, ndaj shtetit së drejtës dhe ndaj drejtave kushtetuese të qytetarëve shqiptar dhe shpapullim nga ana tjetër. Kështu që nuk ekziston asnjë mundësi, zero mundësi që presidenti i Republikës për shkak të avancimit të grushtit të shtetit, të tërhiqet nga detyra e tij sekretari i shtetit dhe nga detyra e tij dhe nga misioni i tij për të mbrojtur shtetin e së drejtës dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Së dyti, pse unë nuk kam qenë për të thirrur Venecian këtu. Unë kam qenë partizani kryesor edhe si kryetari i parlamentit që për reformën drejtësi ne të vetmin konsensus që do të realizonim vetëm bazuar mbi rekomandimet e Venecias. Sepse nuk ka patur një mundësi tjetër në Shqipëri që palët të pranonin dhe të mos e kontestonin, sepse Komisioni i Venecias gjithmonë është pranuar nga çdo palë në Shqipëri, pavarësisht se ka qenë herë në pushtet apo ka qenë në opozitë. Dhe vetëm bazuar mbi rekomandimet e Komisionit të Venecias, ne arritëm atë konsensus që unë, si që mbani më në tju, luftova aq shumë për ta imponuar. Sepse përpjeka ishe qatë here që grushti i shtetit të realizohej për mes një maskarade në kuvendin e Shqipërisë, duke votuar në mënyrë të njanshme, duke bler deputet të opozitës, duke shantazhuar, dhe kjo dështoj. Tani, grushti i shtetit nga një moment që donin ta bënin atë ditë kuvend që dështoi, e mbani mend ju, tani çdo ditë ka patur nga pak grushteti. Për të arritur deri këtu që dhe gjykata kushtetuese, institucioni më i rëndësishëm në Shqipëri, më i rëndësishëm se parlamenti, më i rëndësishëm se presidenti, më i rëndësishëm se gjithçka tjetër, të rrëmbehet dhe të kthehet në një polici antikushtetuese të shtetit të PPP
PS. Po pse s'kam qenë unë që di Venecia? Po nuk ishte gjë më të fyese për ne vetë. Po nuk ishte gjë më të fyese për vetë Venecian që të vi për këtë gjë. Për çfarë do të vi Venecia? A ka ndonjë fëmijë, nuk po them në jurist, nuk po them në një student në vitin e parë të drejtësisë, se është gjë e rëndë, që të mos e kuptoj dohën që neni 179, i cili është shkruar nga vetë Venecia, e ka shkruar vetë Venecia këtë, siç e ka shkruar Venecia, kur ka bërë rekomandimin, kështu e kemi votuar në parlament. E thot shumë qartë. Antari i parë thot emërohet nga presidenti i Republikës, gjykatë shtetuese. I dyti thot zgjidhet nga kuvendi. Dhe i treti emërohet nga gjykata e lartë. Dhe kjo radhë ndiqet për çdo emërim që bëhet pas hyrjes fuqit të këtij ligji. Dhe ligji që ka dalë në zbatim të këtij neni, neni shumë i qartë, i bën edhe më të qartë, edhe më detajuar këtë radhë, pra president, parlament, gjykatë e lartë, president, parlament e tjerë. Nuk ka rëndësi radha, do thoshë dikush, e para një është kushtetuta. Atë çfarë thotë kushtetuta është ligji suprem i Republikës së Shqipërisë. Kjo është e përfunduar. E dyta, radhën vetë na e ka bërë rekomandim, na e ka shkruar të zezë mbi të bardhë Komisioni i Venecias. Pse është e rëndësishme radha? Dhe ka dhënë një argument të jashtëzakonshëm, sepse ka thënë mund të kemi një situatë që presidenti që zgjidhet është në një linjë me partinë që ka shumicën në kuvend. Atëherë çfarë mund ndodhi? Atëherë, në rast se nuk do të ketë një radhë të balancuar, atëherë këta mund të zgjedhin të gjashtë me një herë dhe këtu mbaroi gjykata kushtetuese, nuk ka nevojë fare për ata tre tjerë, bile mund mos ketë fare as mendim pakise. Dhe në këtë mënyrë kapet politikisht gjykata kushtetuese. Këto kanë qenë shumë të qarta. Shikoj çka, këta duan të vënë dyshim intelektin e njerëzit më të thjesht, nuk po flasim se këtu nuk është çështje juristësh, këtu kemi bëjmë me një veprimtari të organizuar mafioze dhe çdo ditë do keni prova të tjera më të rënda se këto që unë po ju them. Ta thjeshtojmë kjo, kemi kushtetutën, kemi ligjin, kemi vendimin, se kjo është hierarkia, pasa kemi dhe fjalla vjen dvoranin, si individ. Si në një familje, si është, apo kur ulen te Kozhaku, është gjyshi, se është më i madhi apo jo, është babai, se pa gjyshin s'ka baba, pas babait vjen djali apo nipi gjyshit, se kështu është kjo histori, këto thonë, jo thonë, është nipi, thonë. Pas taj, thonë, vjen gjyshi, pas nipit. A kuptoni jo për? Se qa po bëjmë në këtu? Po pse nuk jam dialogun këtu me ju? Se nuk është po flasun, edhe ju s'po flisni. Jam falë, Ambrozia, me ju keni dhe aftësinë për bërë intervistat të drejtë për drejta dhe të patrukuara. Shkoni dhe kërkojni antarëve të KD-s të vitit 2019. Pra ata që janë shprehur apo jo për këtë çështje. Pyesni një antar të KD-s. Kur janë mbledhur ata për të gjykuar nëse duhej apo jo të aktivizojë mekanizmi i zhbllokimit për emërtesën e presidentit të Republikës. Pyesni një antar KD-ja. Nëse janë mbledhur në njëherë, ka patur në një mbledhje, është marrë në një vendim. Pyesni një antar të KD-së. Nga ta, listën e emrave mund të ajapim, nëse unë nuk i di, po mund të ajapim. Pyeteni një antar të KD-së. Kur ata kanë marrë një vendim që të botohet në gazetën zyrtare, vendimi që ata kishin marrë në 21 shtator dhe kishin botuar në 22 shtator në faqen e gjykatës së lartë në seksionin për KD-n. Pyetini. Pyetini. Siç më pyesni mua, ja unë vi këtu dhe ju flas shumë hapur. Ju e pat çka ka ndodhur. Në 8-9 orë kryetari i kuvendit thotë, "Ore, çfarë bëhet me atë emrimin e dytë presidentit, nuk e dim." Ndërkohë që ai letrën e kishte marrë 159 dorë dhe çai kërkoi tamam bashkëpunim në bazë të parimit të bashkëpunimit lojal kushtetues midis institucioneve, që të mos përplasemi, që të mos kemi probleme. Ju lutem se unë dua të veproj më një herë. Kam vullnet për ta bërë këtë gjë, por mi hiqni pengesat kushtetuese ligjore se unë nuk mundet kurse si të shkel kushtetutën. Tani gjëja më e bukur,
e gjithë reformës ndërtësi. Nuk ka një institucion të reformës në drejtësi që të jetë krijuar brenda fatit kushtetues që cakton kushtetuta, që nga KD-ja, që nga inspektorati, që nga prokurori, që nga SPAK-u, asnjë afat nuk është respektuar. Afati që ka vendosur kushtetuta, që vendos me 140 vota në parlament, asnjë afat. Por ata ishin shumë shqetësuar për të respektuar afatin që kishte shpikur vetë Dvorani. Pse? Për të rrëmbyer në mënyrë mafioze gjykatën kushtetuese, për të shkatruar balancat që garanton kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. A ka gjë më tupshme? A ka gjë më absurde? Po pse më çash antare gjykatës kushtetuese është një portokalle te baçja e presidencës që kalon njëri e merr dhe ikën me vrap. Kështu që edhe këto KÇK-t që bëhen nuk janë gjë tjetër veç është një zhurmë për të spostu vëmendjen pikërisht tek përpjekja për të finalizuar kapjen e shtetit dhe për të instaluar grushtin e shtetit, sepse kjo është vetëm grushteti. Çdo italian jurist kur e dëgjon thotë direkt colpo di stato. Pra me ca letra ti bën grusht shteti. Nuk ka nevojë për tanke, nuk ka nevojë për gaz. Apo jo, por ja me ca letra edhe mbyllet çdo gjë në një dorë, gjithë aparat janë në një dorë, gjithë pronët e Shqipërisë janë në një dorë, sovraniteti i Shqipërisë, integriteti i Shqipërisë është në një dorë, gjithë drejtat e shqiptarëve janë në një dorë, vet Ali, vet KD. Ka vetëm aliq, nuk ka as ligj, as kushtetut dhe asgjë tjetër. Po. Zoti President, Klementina Cënkollari nga A2CNN. Ju përmendët letrën që i keni drejtuar KED-s, u ndi që dhe institucionet të tjera përfshirë dhe shoqërisë civile jeni drejtuar për të njëjtën çështje, pra për miratimin e ligjit që prek kompetencat tuaja. Apo përgatitet presidenti për të ankimuar këtë vendim të kuvendit të Shqipërisë, pasi nëse referohemi eksperiencës, shanset që të rishikohet vendimarrja e kuvendit pas dekretit tuaj nuk janë shumë të mëdha. Kam dhe një pyetje tjetër, ju lutem. Për këtë, presidenti ka për detyrë grushtit shtetit i përgjigjet me dekrete, dhe në të ardhmen do të keni dekrete. Së dyti, ka për detyrë t'i drejtohet qytetarëve shqiptar në mbrojtje të kushtetutës. Kushtetuta është e vetmja gjë që garanton unitetin tonë, pavarësisht se dikush është nga jugu, dikush nga veriu, dikush është i krishterë, dikush është musliman, dikush është socialist, e dikush është demokrat, dikush është ballist, e dikush është komunist, pra kemi shumë ndarje me njëri tjetrin, e vetmja gjë që na bashkon në këtë shtet dhe në këtë republikë është vetëm kushtetuta. Presidenti do të bëjë çdo gjë në mbrojtje të kushtetutës dhe të demokracisë, siç e ka bërë deri tani në besnikëri të plot të gjithë angazhimeve të tij. Dhe ju ftoj edhe një herë të përqendroheni te kjo çështje. Do të përpiqen t'u largojnë vëmendjen me lloj-lloj shashkash që hedhin majtas e që hedhin djathas, por kjo është çështja më e rëndësishme sot për çdo qytetar të Shqipërisë, mbrojtja e rendit kushtetues, që kërcënohet në mënyrë më të qartë nga një grup mafioz. Jo nga Partia Socialiste, sepse Partia Socialiste ka meritën që ka bërë kushtetutën në vitin 98 dhe parimet e saj nuk kanë ndryshuar, por nga një grup mafioz që për fat të keq punon kundër interesave kombëtare, kundër interesave publike. Dhe është armik i qartë i shtetit të së drejtës dhe i drejtave kushtetuese të gjithë qytetarëve shqiptar. Zoti President, përmendët mes të tjera çështjen e gazit në komentin tuaj, doja në fakt ta lidhja me faktin që tashmë jemi një vit pas skenave të hedhjes së gazit Los Cielos gjatë protestave të opozitës, por kemi një panoram tjetër, majoranca dhe opozita tani janë ulur në një tryezë dialogu për reformën zgjedhore. Nëse mundi në mësë pare, si e shini ju këtë dialog dhe a duhet presim finalizimin e reformës që presidentit vjet në lëvizje për zgjedhjet në bashkitë të cilat kanë betur pa kryetar? Faleminderit.
Të gjitha pyetjet tuaja meritojnë vëmendje, po ndoshta në një rast tjetër. Unë sot dola këtu me qëllim të qartë për t'ju rikthyer në vëmendje rrezikun e madh të grushit shtetit për qytetarët shqiptar, për drejtat e tyre, për liritë e tyre, për të ardhmen e demokracisë këtu. Dhe nuk dua ta shfokusoj vëmendjen time nga kjo çështje, kjo është një çështje madhore, është një çështje me cilën presidenti do vazhdoj të merret përditë. Këtu ka kaq shumë probleme se është ku thret qameti, por presidenti do të përqendrohet kryesisht te kjo çështje dhe ca çështje të tjera madhore, si kjo për mbrojtjen e kushtetutës dhe të stabilitetit të vendit dhe të rolit konstruktiv të Shqipërisë në rajon. Kështu që ju falenderoj edhe herë për vëmendjen. Respekti im për Komisionin e Venecias është i palëkundur, absolutisht, dhe në rast se herën e parë thash do të shkojnë në Venecia, po nuk vajta, sepse nuk më duk në çështje dhe aq e rëndësishme ajo për cilin më kishte çuar kuvendi mua në Venecia, dhe më mjaftuan disa këshilltarë për të sqaruar çdo gjë. Tani jam i detyruar vetë të shkoj në Venecia dhe do të shkoj atje që e gjithë Europa demokratike të kuptoj se çfarë po ndodh në këtë vend, në emër gjoja të Venecias, në emër gjoja të partnerëve, në emër të gjithëve, për ta rikthyer atje ku ishte për para 30 vitesh, në një shtet ku shtypen të drejtat e qytetarve dhe ku një grush njerëzish përmes grushit të shtetit kërkon ta kthejë këtë vend në një burg të madh, por me ngjyra. Faleminderit.